i shpëtoj koronavirusit, por problemet me zemrën i moron jetën. Një 87 vjeqare nga fjeri e shruar nga Covid-19, ndëro jetë në spitalin e fjerit, dy javë pas bashkëshortit e saj. Ky i fundit humbi beteja me koronavirusin. E më shuara pas i la infektivi në Tiran, u largua drejt banesës e saj në fjerë. Por për shka këtë problemeve me zemrën, u detyrua të shtrojnë në spitalin e fjerit, aty ku edhe ndëro jetë. Qifti të moshuarve që jeton të në lajgjën 15 të tori në fjerë u konfirmuan pozitiv me COVID në datën 3 april. As një për tyre nuk e mësoj kur nga e mori virusin, pas i rezultuan të prekur, ata u karantinua në banes, ndërsa mbesa kujdesej për ta. Por gjendja e tyre është ndetësore do të përkejsohe, për këtar syve, ata u transferuan në Tiran për mjekimët të specializuar, ndërko në palatin ku jetonin të moshuarit u konfirmuan me COVID edhe një mësuese, Kjo detyroi autoritetet ta kthenin ndërtesën në karantinë. Banorët u mbyllën në shtëpi për të parandaluar përhapjen e virusit.